Njeriu që është cilësuar si strategu më i madh ushtarak që ka bota është Napoleon Bonaparte, por edhe si një njeri që ndryshoi rënjësisht rendin dhe historinë e Europës. Është njeriu vizionar, luftëtar, ndonjëherë edhe kontravers, që sipas historianëve ka aftësinë të josh turmat dhe të sfidojë rendin ekzistues. Bonaparte jetoi 51 vjet e 10 muaj e 11 ditë. Ai lindi në 15 gusht 1769 në Ajaccio, dhe vdiq në 5 maj 1821 në ishullin e Shën Helenës. Edhe pse pati një jetë mjaft të shkurtër, ai ka qenë një nga njerëzit që ndryshoi rënjësisht rendin europian, politik dhe social. Napoleon Bonaparte ishte i gjatë vetëm 1.52 metra, duke qenë kështu një ndër perandorët më të shkurtër në historinë e Europës. Por kjo ishte edhe një tjetër arsye e famës së tij të madhe. Atentatet ndaj Napoleonit në atë kohë nuk ishin gjë rrallë. Historianët francezë i cilësojnë si atentatet më të rrezikshme ndaj tij. Por gjatë gjithë karrierës së tij, Napoleoni ka qenë në shënjestrën e armiqve. Në krye të klasifikimit, është atentati vitit 1800 në prag të Krishtlindjeve, ku një sasi e madhe eksplozivi shpërtheu pranë karrocës së tij, ku mbetën të vdekur disa njerëz. Betejë e Waterloo ishte ajo që i dha fundin Napoleonit. Në qershorin e vitit 1815 në Waterloo të Belgjikës, dy fuqit më të mëdha të kohës, Anglia dhe Franca, u përgatitën për betejën finale. Dhe humbja nuk erdhi si rjedhoje strategjisë në Napoleonit, por për shkak të paftësisë së gjeneralit francez Grouchy. Napoleon Bonaparte gjatë karrierës së tij drejtoi 72 betejë në vende të ndryshme të Europës, një numër rekord ky duke pasur parasysh se vetëm një numër i vogël betejash u humbën, ndërsa fatale ishte vetëm ajo e Waterloo. Nëse Napoleoni shquhet si vizionar politik, e njëjta gjë mund të thuhet edhe për artin e tij të luftimit. Për teoricienët e artit të luftës, Bonaparte bëri revolucion edhe në luftë. Napoleoni ka qenë dyherë perandori i Francës. Fillimisht ai drejtoi perandorinë franceze nga 20 maj vitit 1804 deri në 6 prill 1814 dhe për herë të dytë ai udhëroi Francën nga 1 mars 1815 deri në 22 gusht 1815. Napoleoni është cilësuar si strategu më i madh ushtarak që ka pasur ndonjëherë bota.